Do t'i rikthemi dhe njëherë çështje sa administrimit të parkut arkeologjik të Butrintit, që sot ka përplasur mazhorancën dhe opozitën, pra politikën shqiptare në Komisionin e Medias. Por jo vetëm për parkun e Butrintit, por edhe për situatën e monumenteve kulturore dhe arkeologjike në vend, do të zhvilloj një bisedë në këto momente, kam në lidhje të drejt për drejt arkeologun, studiuesin e historisë, profesor Neritan Ceka. Profesor Ceka, mi mbroma, faleminderit që jeni me ne në këtë intervistë. Faleminderit. Profesor, ju keni folur shpesh edhe gjatë kove të fundit përsa i përket situatës së Butrintit, çështën e shumë përfolur të administrimit të parkut arkeologjik të Butrintit nga një fondacion. Keni folur, keni shprehur mendimet tuaja. Sa rrezikohet identiteti historik i këtij sajti arkeologjik nga menaxhimi i një fondacioni? Besoj që ka një keq kuptim në të gjithë këtë histori, është çështje tjetër menaxhimi, pra mënyra se si do të trajtohet, po themi, pasuria e krijuar nga arkeologët gjatë një shekulli që nga fillimi i gërmimeve në vitin 1926-1927, dhe është tjetër çështje e studimit të kësaj pasurie, janë kompetencë e Institutit Arkeologjisë dhe Akademisë së Studimeve Albanologjike, po dhe Akademisë Shkencave. Pra, pjesë e parë është Ministria e Kulturës, i bën administrimin, dhe i s'ka të bëjë shumë me identitetin, dhe pjesë e dytë i ka të bëjë me identitetin, i takon institucionet shkencore. E dyta duhet të them që ligji për ndryshimin e administrimit është bërë në vitin 2018 për të korrigjuar gjendjen katastrofike të krijuar nga dy reformat bërë gjatë, po themi, gjatë qeverisjes së Partisë Demokratike. E para është viti 2008 kur u bë një pseudoreform e cila ja kaloi sistemin e trashëgimisë për administrim nga Instituti i Monumenteve, që ishte një sistem europian dhe i decentralizuar në Ministrinë e Kulturës, duke centralizuar vetëm për të kontrolluar shpërndarjen e fonde. Do të thënë, u bë një reform vetëm për të kontrolluar apartet, të kontrolluar tendrat që bëhen. Dhe e dyta, ishte një pseudo reform tjetër e bërë në vitin në kohën e bashkëpunimit, po themi, vitis Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, e cila ja kaloi këtë administrim partive në pushtet. Në atë rast e kaloi partisë, LSI-së, e cila vendosi gjithandej në vend të atyre që një specialist militant. Pra kemi dy reforma të bërë nga dy qeveri, ose nga dy partitë cilat kritikohen sot. Në vënd që partia në pushtet, që është partia socialiste, të korrigjoj këto dy gabime, bëjt e kundërta dhe, makiavelizohet i gjithë sistemi. Unë mendoj që ajo që përbëhet është pozitive, duhet të themë mendimin tim, është me të vërtet duket për Shqiprinë që është një eksperiment, por ka kjo mënyrë e administrimit me fondacione të besushme, jo në formë diletant, është ka funksionuar në disa vënde, por modeli më mirë është Anglia, nga i cili është marrë dhe modeli edhe, po themi, këtë planin e menaxhimit integruar e ka bërë një studio angleze, cila ka përbërë në këtë drejtim, dhe nga në tjetër, fondacioni që merë për sipër administrimin, po them dhe njerë, administrimin, jo kërkimin, shkencor, është një fondacioni cili ka vite që ka bërë vetëm mirë. Do të ju sa po dhatë një pamje të muzeut të ikonave në Korçë. Është një investim i këti fondacioni. Muzeu Marubi në Shkodër është prap një kontribut i këti fondacioni. Pra, profesor, për ta kuptuar, jeni pro, le temi, e mbështesin e informyre administrimin që kërkon të bëj Ministria e Kulturës Parkut Arkeologjik të Butrintit. Por jo studimeve, por jo kërkimeve.
thjesht si administrim, thjesht si administrim. Nuk do përjashtoj atë fjallë Ministria Kulturës, sepse Ministria Kulturës vazhdon katastrofën këtë drejtim. Edhe në material një ka paraqitur në kuvënd, thot nga pamundësia e administrimit. Pra nuk bën një eksperiment pozitiv, bën një eksperiment pamundësie, jep një sos. Dhe kjo dorëzimi për para, po themi, aftësis dhe detyrës që ka kjo ministri për të administruar është me të vërtet për të ardhur keq. Po çfarë ndodh me pjesën kërkimore, profesor Ceka? Pra nëse vetëm administrohet nga një fondacion, po me pjesën kërkimore, çfarë ndodh në këtë rast? Pjesa kërkimore është dhe sot, dhe një pjesë aseteve, atje në trinë, nuk do e kalojnë fondacionit, janë asetet e institutit arkeologjisë. Instituti Arkeologjisë është aktualisht prezent prej disa vitesh, jo vetëm me kërkimet arkeologjike, janë bërë edhe në bashkëpunim me Fondacionin Butrinti, pra emri fondacion nuk është i panjohur për Butrintin, mos ta bëjmë tragjike këtë gjë. Pikërisht Fondacioni Butrinti ka bërë financime prej miliona poundësh, mund të jenë rreth 10-15 milion pound janë investuar. Dhe nga ana tjetër jemi, është Instituti Arkeologjisë, prezent tani me ekspedit për bashkët shqiptaro-italiane, cila po bën dokumentacionin e gjithë monumenteve të Butrintit në bazën e metodës fotogrametrisë, dhe natyrisht që unë mendoj që krijimi i kësaj administrate të re do bëjë mundësi që kjo ekspedit ketë dhe fondet përkatëse. Deri sot ne jemi në shtrirje dore akoma, gjithë fondet investimit janë kryesisht italiane, atërish dhe edhe qeveria shqiptare jep me lukën e kafes investimet e saj në arkeologi për të thënë vërtetën, por sistemi do në nxjerrë nga ky absurditet, ku 1 milion euro në vit që vinë nga punë arkeologëve, qeveria në e për të gjithë investimet arkeologike në Shqipëri vetëm 60.000 euro. E kuptoni pra se ç'bëhet? Pra tani do gjejmë dhe një ekuilibër në rastin kur fondacioni do ketë mundësi të investoj seriosisht edhe në fushën e arkeologjisë që ka munguar në Butrin. Ka vite, në Butrin nuk bëjnë kërmime arkeologjike, pikrisht për shkak të mungesë. Profesor, unë do doja që gjatë kësa bisede, me gjithë se kemi pa kohën të limituar, të trajtojmë edhe një tjetër çështje. Në fakt, Euronews Albania ka përgatitur një material që është transmetuar një ditë më parë për sa i përket qytetit të Beratit për një problematik atje lidhur me shtëpit me një histori gati 300 vjeçare dhe këto shtëpi po u shiten të huajve, profesor. Kanë qenë vetë banor të cilët e kanë thënë një gjë të tillë. Çfarë duhet bërë për të ndalur këtë fenomen? Ju nuk është një fenomen negativ, kjo që të huaj të marrin një shtin shqiptik, kjo është pozitive, besoj, nuk është negative. Ajo që duhet bërë është që të ruhet profili qytetit, pra në rastin e Kalasë edhe të lagjeve që janë në mbrojtje të janë jashtë Kalasë, të favorizohen banorët, jepen atyre fonde në mënyrë që t'i kthejnë në bed and breakfast, se kjo ka qenë për shumë, po ndjetë dhe në Gjirokastër, një suksesit tilë vjenë sa herë që banorëve u kryojnë mundësit. Cila është pa mundësi e banorëve? Në qofë se ne nuk i financojmë, delë që një banes në Berat është pronë e 60 familjeve sot, dhe ata nuk kanë asë një interes që të fillojnë dhe të investojnë me parat e tyre. Sepse si pas ligjit, shteti favorizon vetëm pamjen e jashtme. Pra, çdo gjë që është fasad, paguhet nga shteti. Çdo gjë që është struktur, paguhet nga banori. Por ne në qoftë se krijojmë një fond, me do të thënë fond të humbur, si që quhet në investimet europiane, kur ti e merë dhe në qoftë se investon mirë, nuk e paguan më, unë besoj që do japë mundësi banorve që janë atje, familjarëve të kenë investim për bashkët. Kjo është zgjidhja, nuk mund të bëjmë me thirrje patriotike. E gjimë dorë nga këto gjëra që po na i marrin të huaj. Me qartë. Edhe ne jemi, jo vetëm banesat, po ne po shesim njerëzit tonë. Pra, njerëz që i kemi rritur, që nga kopshti, që nga shkolla, që nga edukimi, miliona euro, kemi argjuar për arsimin, edhe tani ndodhë kjo që ky mallë, që është mallë njerëzor, është mallë më i lirë.
edhe një kile domate ka vlerë kur eksportohet. Po. Profesor, njerëzore, pasuria intelektuale nuk ka vlerë. Kjo është ajo që duhet na shqetësoj. Ju falenderoj shumë profesor Ceka për intervistën, për mendimet tuaja. Faleminderit.